Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To dash for me. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Do të vazhdojmë sot me mësimin 4 të ciklit Jeta Profetike Shembullim me periudhën e Medinas. Pasi folën për ndërtimin e xhamisë së profetit sallallahu alaihi wa salam dhe funksioneve që kishte kjo xhami, do të njihemi sot me banorët autokton pra vëndas të Medinas. Nëse ju kujtohet, në beslidhjen e parë të Akabes, ne thamë që në Medina jetonin fiset Eus edhe Hazreq, dhe përveç tyre jetonin disa fise Jehude. Për para Islamit, fiset Medinase ishe në konflikt të pandërprerë me njëri tjetrin. Gjithashtu, në Medin, erdhën disa grupe Jehudësh, të cilët shpresonin se do të ishin pasuesit e profetit të fundit, i cili do të vinte nga gatishulli arabik. Të dashur fëmijë, ju e dini që të krishterët kanë pasur libra të tjerë qëllor përpara dhe e dinin shumë mirë që në librat e tyre thuaj që do të vinte një profet i fundit, i cili do të ishte nga gatishulli arabik. Pra ata pretendonin dhe mendonin se ky dërguar do të vinte po nga jehudët, po nga çifutët. Por sa Allahu e dinte më mirë. Dhe ata menduan që ta ndjekin të parët, pra, sa po të vindë kjo profet, ata të ishin të parët që do të ndishtin këtë profet, do të ishin pra në rrugën e ti. Mi po, me ardhën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam në Medine, ndryshuan edhe çështjet, Islami filloj të përhapi me shpejtësi, dhe kjo gjë ndodhi pas dy beslidhjeve të Akabes. Ju e mbani mend besojnë që profeti sallallahu alaihi wasallam dërgoi në Medinë përpara se të vinte vet Musa ibn Umerin si emisar për të mësuar atyre fen islame, për të mësuar Kur'anin dhe sonetin profetik. Dhe pas kësaj kohe në çdo vatër Medinase kishte musliman plotësisht ose pjesërisht, pra në çdo shtëpi gjeje musliman. Pra në Medinën asaj kohe gjeje musliman, politeist edhe jehud. Do thoni ju, mirë musliman edhe jehud, e kuptuam, po politeist cilët ishin. Të dashur fëmijë, ju duhet të dini se fiset Eos edhe Hazreç, origjinën e tyre e kishin politeiste, dhe e kishin shumë të vështirë të ndryshonin me njëherë fen. Kishte nga ata që pristin Muhamedin alayhi salatu wa salam, që të pranonin Islamin, dhe kur parë moralin dhe sjelljen e tij të mirë dhe të gjithë muslimanëve, atëherë pranuan me dëshirë të fejë të bukur. Pra është vështirë të shtrënjoset një fe me një herë, prandaj në Medinë gjendeshin edhe politeist. Po paria e Medinës, a e pranoi fen islame? Për të përgjigjur kësaj pyetje do shohim se kush qëndronte përball muslimanëve të Medinës. Ju e dini shumë mirë që përball muslimanëve të Medinës qëndronin qafirët Quraysh, apo jo, Quraysh ishin armiqtë të betuar të Islamit, nga të cilët profeti sallallahu alaihi wasallam u largua nga Mekka dhe shkoi në Medinë. Nga ana tjetër, paria e Medinës, të cilët kishin pushtetin në dorë, duke parë pra se si erdhën muhaxhirët, muslimanët, dhe filluan me njëherë të kenë ndikim tek njerëzit, i pan ata si konkurues dhe pushtues. Pra patën frikë nga muslimanët, por nuk e shfaqën armisin e tyre hapur azi. Ata bën sikur e pranuan Islamin, por në zemrat e tyre mbajtën të fshehtë kufrin. Ata pristin me padurim të vinte rasti që t'i godisin muslimanët, dhe pikërisht këta u quajton munafik. Pra munafikët ishin paria e Mekës, të cilët kishin pushtetin në dorë. Me ardhjen e Islamit, ky pushtet ju largua nga duart, dhe ata në zemrat e tyre pra kishin kufër, bën për shkak të frikës nga muslimanët, bën sikur pranuan Islamin, dhe pikërisht pra këto ishin munafikët. Kryetari i tyre ishte Abdullah ibn Ubej ibn Selul, i cili ishte i pari i Medinës në atë kohë, dhe nuk i erdhi fare mirë që ato nuk e vendosën si të parin e pushtetit në Medinë. Për këtë arsye, ai u bë i pari i munafikëve. Në krah të munafikëve ishin dhe jehudët, edhe këta ishin armiqtë të Islamit. Pra tani muslimanët ndodheshin përballë tre armiqve: përballë qafirave Quraysh, përballë munafikëve dhe përballë jehudive. Jehudët në atë kohë mundoheshin maksimalisht të shkatronin muslimanët. Pasurinë më të madhe e kishin pikërisht ata. Ata u lanë në dorë Medinasve profesionin e bujkut, pra i lejuan të punojnë arat, tokat e tyre.
dhe vet morë në dorë tregtinë. Ata ishin të pasur dhe hapën tregjet të mëdha në Medine. Me anë të këtyre parave të tyre, ata i jepnin Medinasëve lek me fajde, pra me kamat, që t'i kishin gjithmonë të nështruar. Normalisht pra, as ata nuk ishin të kënaqur fare me islamin. Aq më tepër që profeti i fundit erdhi nga arabët. Gjithashtu atyre nuk pëlqente që fiset Eus edhe Hasrec e pranuan islamin. Ata e shihnin këtë fe, fen islame, që e kishin si largim nga pushteti, pra si rrëmbyesë të pushtetit të tyre, që ata me zor e kishin fituar. Kjo gjë për ta ishte e rand, prandaj ata u bashkuan me munafikët dhe me kureshët, me armiqtë e islamit, në mënyrë që të luftonin muslimanat. Dhe me një herë filluan kurthet dhe intrigat e tyre në mënyrë që të shkataronin islamin. Për kurthet dhe vazhdimin e mëtejshëm të ngjarjeve, do të flasim orën e ardhshme. Esselamu alaikum, wa rahmetullahi wa barakatuhu, ju le amanet të kallahu i madhëruar.